është kujtimi më i hidhur që do ta kenë për cimën. Familjar, miq e kushdo që të shtunën erdhi në varrimin e Erasim Thaçit, atë e mbajnë mend vetëm për të qeshura. 71 vjeçari që vdiq një ditë më parë, u varros të shtunën në vendlindjen e tij në Vukovs të Drenasit, disa javë pasi u infektua me COVID-19. Njëherë u juketsu gjendja, pastaj shkoj tu përmirësu gjendja, po pas këti përmirësimi pati dy sulme edhe ndroj jetë. E bia e ti, tregon se ditët e fundit artistin nuk mund të fliste, me gjitha të, a i donte të ju jipte një mesaj. Gjithmon kemi komuniku me sy, jemi mundu në të reshkove të fundit mi donë ma shumë përkrahje morale, sepse ashtu e ka ndje, si kur dante me na thonë diqka. Ani pse nuk ishte lidhje gjaku me të, dikush që bashkëpunoj me humoristin qysh si fëmi, thot se e konsideron të si prind. Unë i këmë thonë babë gjë, dhe më thonë problemi maj shtiri u konë për mu me do, a kër e këmë pasë rolin, mi thonë vla, i këmë thonë shumë shpesh babë, dhe më thonë për mu konkret, gjithë shka. Fort për zemur e kishën edhe të tjerë kolegë. Me cimin gjithë shka ka qenë veçantë, se aj vetë ka qenë njeri veçantë, që që veç kom dhimbje për te. Shoko që cima i kishtë në klasë, thonë se këtë talent, se kështë e lën anash asë në shkollë. Në orë të matematikës, aj beki një farë zonit madhë pyrë, këthe ke profesori, mu s'po kujton në në këmban, jo, të qitë ke tjetërën, aj të qutë dili ashtë. Rolet kishë ndikuar edhe në karakterin e ti. Këna gjithmonë kësa e këna po këna kesh, edhe i është kasetave që i këmi po për para. Për shkak të pandemis, për komedianin nuk do të ketë të pame.